Përshëndetje gjithëve, nemë student organizator. Është bukur të shohësh student pedagog, student si fakultetit tonë edhe fakulteteve tjera, por edhe qytetarë që nuk janë universitet që ndihen për dytën herë rradhë si edhe diskutojnë idenë universitetit. Kjo është preza dytë në vazhdimin e prezave për idenë universitetit. Në trezën e parë me titull Ideja Universitetit, pra me njëtin titull, u tha se universiteti është një rezistencë e vazhdueshme kundrejt partikularit. Dhe ne, si student shkencave sociale, u ndam për një moment nga shqetësimet tona veçanake, do me thanë për ditëshmërinë tonë universitet, edhe po shtrojmë çështjen universale se ç'është universiteti, edhe çështja që është edhe titulli i trezës sotme, se ç'i raport ka universiteti me shoqërinë. Një përdorim publik i arsye, siç mund ta ndërtojmë këtu, do të jetë shenja e parë se ka universitet publik në vendin tonë, edhe për atë universitet publik duhet me luftu. Por kjo ngelet për duhet ndërtu në rrugë e sipër. Problemi për cilin jemi edhe vetë si organizator ndërgjegjshëm, është se nuk e kemi privilegjin si thua t'ja nisim as nga hiçi. Si thua është ngjillemi, vendosimi, kemi një hapësirë boshe, vendosim një trezë në formë rrethore ose organizojmë një asamblet, edhe kështu në një mënyrë gjithë përfshirëse, organizojmë edhe një trezë për idenë e universitetit. Kjo ndodhë pasi në shkollën tonë, arkitektonisht është e pa mundur të mendosh në mënyrë rrethore, pasi karriket edhe tavolinat në çdo sallë edhe çdo klasë janë pozicionuar edhe të ngursuar me pozicione hierarkike, ku është e vështirë se ku është shmangë shtyre, edhe kështu në një farë mënyre në angjele të janisim paradoksalisht situash nga më pak se hiqi. Bashkëbisedimi jonë mund shërbej si një tentativ për ta përqarë kuptimin e përhapur konsensual tregtar edhe të varfër të universitetit. Universiteti është një hapësirë shkputur nga shoqëria ku njeriu i reziston kërkesave të tij biologjike për mbijetesë, ndel nga vetja e tij e mbyllur private dhe reflekton shoqërinë si të tërë në universitet. Pra bëhet si thua shkueput qenie sociale. Dhe kjo u tha dhe u shpreh edhe tek treza parë e para dy javëve. Po ashtu në trezën e parë u tha se ka universitet për aq kohë sa ka rezistencë ndaj gjendjes së gjërave jashtë tij. Do të thënë, ka universitet për aq kohë sa universiteti i mbartur nga pedagogët dhe studentët, si bashkëstudues, shkaktojnë ngjarje që ndryshojnë gjendjen e gjërave në shoqëri. Dhe pikërisht prandaj menduam që sot, në trezën e sotme, të diskutoj pikërisht raporti i universitetit me shoqërinë. Për ta zgjeruar akoma më shumë si temë, edhe pse është kapur në trezën e parë, edhe për të marrë sipas me këtë temë pikërisht. Si fillim falenderojmë pedagogët që janë shpret gatshëm për të ardhur në tryezë sot, profesor Florianin, profesor Arlindin dhe profesor Orindën. Për të parashtu edhe programin e ditës, për sot kemi mendu paraprakisht që të shtrojmë tre çështje kryesore, po paka shumë është një çështje e madhe që ja vlen për të bashkëdiskutuar. Çështja e parë është format e universitetit në zhvillimin historik të universitetit, edhe raporti që ka pas secila prej këtyre formave me shoqërinë. Çështja e dytë që është e lidhur me të parën ka të bëjë me ekskluzivitetin e universitetit në shoqëri, sikurse ekskluziviteti i cilëve aktor apo agjenci është universiteti në shoqëri. Edhe çështja e tretë ka të bëjë me raportin e universitetit me shoqërinë, po si thua pas revolucionit informacionit edhe revolucioneve dekadave të fundit, si thua teknologjike, si e kanë ndryshuar këtë raportin mes universitetit dhe shoqërisë. Tani mund t'ja fillojmë nga çështja e parë. Dhe kështu, nga raporti universitetit me shoqërinë, shohim që ideja universitetit nuk është një dhe e kulluar, si thua edhe në a priori, para dhe përjetësisht, por është historikisht e ndërtuar nga agjenci, nga aktor edhe nga forca caktuara. Si thua, nuk ka vetëm një ide për universitetin, por ka shumë ide për universitetin. Historikisht universitetin arrin ta shohim si një institucion shoqëror të mevetësishëm nga shoqëria prej modernitetit, pra prej 300 viteve të fundit edhe këtej. Dhe vërejmë se është se ndërtuar nga
tre faktor mallor në raport me shoqërinë. Nga tre agjent, cilët me ndërgjegje dhe fuqinë e tyre kanë pasur, si thua, fuqinë për ta shëndërtuar universitetin sipas imazhit të tyre. Dhe këto tre agjenci janë si më poshtë. E para është, si thua, universitarizimi i dijes me aktor universitarët apo studiuesit. Këtu kemi parasysh universitetin i cili si produkt modernitetit, universiteti si thua i Kantit, i filozofit që merr pozicionin e profesorit, edhe që merr edhe pozicionin e funksionarit dijes. Universiteti si thua nga Kanti deri te Universiteti i Berlinit i formuar 1810-ën, Universiteti i Berlinit i kokave të idealizmit gjerman, Fichte, Schellingut, Hegelit edhe shumë tjerë. Këtu shohim universitetin si një tentative dijes për të stabilizu veten e saj, si lloj tentative dijes për të marrë me veten. Po, ka dhe dy ama faktor tjerë që i kanë dhënë formë universitetit si pas vetës tyre. Agencia dytë është qeverimi i shtetit me aktor administratën shtetërore, si politikë bërësit universitet. Për shembull, këtu kemi parasysh Universitetin e Tiranës, i cili edhe është kriju si institucion shtetëror gjatë socializmit enverist. Ku shteti e shtetëzon dijen, si që është si thua detyra e funksioni i shtetit modern, dhe rrjedhimisht universiteti, duke u shtetësuar dija nga shteti, universiteti kthehet si një prej institucioneve tjera shtetërore. Kjo është agjencia dytë. Dhe agjencia tretë që jep edhe formën e tretë universitetit, si ku e kemi menduar ne, është edhe afarizmi tregtar, me aktorës si përmarës caktuar privat. Pra, si thua, privatizimi i universitetit nga afaristët, biznesmenët, dhe kthimi i universitetit nga ky universali i parë i cili u shtetësua deri tek, si thua, privatizimi i tij dhe kthimi i universitetit në një ndër ndërmarrjet e tjera private në një shoqëri ekonomi tregut. Këtu kemi parasysh universitetet private vendin tonë gjatë dekadave të fundit. Tani, duke pas parasysh këto tre forma kryesore të universitetit historikisht, pyetjet që shtrohen aty janë se cilat janë idet e se cili për këtyre tre agjentëve kryesorë, si thua universitetit, të shtetit edhe të afarisë dhe biznesmenve, mbi universitetin, çfarë universiteti materializojnë se cili për këtyre agjentëve, edhe çfarë raporti ka me shoqërinë se cili për këtyre formave të universitetit. Se dje është e qarë. Dhe si fjellim mund t'ja njësi me të pyllit kërësore? Përshëndet një, përëndirë për pjesë marim. Unë da njësa nga pjesa e fundit, pra nga ideja për të kapë një logikë konceptuale se si mund të shohim pikë prerjet e tre dimensioneve që u thamë, pra dimensionit universitar, dimensionit tregtar, dimensionit shoqëror. Atë si ndim, merret ajo që logjika institucionale, e cila presupozohet jep mënyrën e funksionimit të brendshëm të tregut si koncept dhe mënyrën e funksionimit brendshëm të universitetit si koncept. Si që dim, funksionimi logjika e brendshme, është si rasti për shembull i familjes, për shembull për një parantezë, familja për shembull ka një logjikë tjetër funksionaliteti, kur individet pjesëtar të saj presupozohet që marrin rrisje për hir të komunitetit. Logjika fetare ka një logjikë tjetër, kujtohet për shembull logjika e dhënjes provës, për shembull rasti i Abrahamit në histori tregon që dha provën për vrasjen e birit, ku në drejt nuk e vrapo, dha provën për diçka të tillë, për besimin që kishte. Logjika për analogji e po, logjika për analogji e tregut ka logjikën e vlerës së dijes në treg. Ndërsa logjika e dijes si koncept është dija per se. Dija per se, e cila vetë referenciale, vetë funksionale, vetë strukturore, funksionon pavarësisht vlerës që ajo ka në treg. Tani, këto dy pika prerje, paktën se si kanë evoluar në atë lloj realiteti, si që është realiteti amerikan, i cili
në bas të kërkimeve të mia për supozohet që e ka trajtuar 100 vitet 50 të ide, pra se si mundet ne tani të shkrim këto dy realitete pa i tjetërsuar, pra, a mundet do të shkrim së bashku pa i tjetërsuar, pa i denatyruar. Ka nisur në vitet 50 një debat te i masë i madh, një debat krejtësisht i qëndrushëm për rezistencën dhe specifikën e universitetit, si diçka sui generis për natyrën e tij të kërkimit dhe raportin me dijen. Vitet 50-60 në këtë rol hyn shumë vitet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shteti si aktor i cili ndërmer hapa lehtësues, ndërmer hapa pengues. Në atë kohë shteti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishte hapat ishin lehtësues, domethënë nuk është se u pren fondet universitetit për kërkim shkencor. Jo, fondet i kishte, vazhdonte. Në vitet 50, 60, 70 filloi të patë një lloj fermenti të brendshëm për sa i përket inovacionit industrial. Domethënë, ato lloj kompani të cilat kishin mundësi të bënin inovacione, shpikje të caktuara, nuk i bënin më. Pati edhe një lloj vitet 70 një lloj stagnacioni të përgjithshëm ekonomik. Ideatorët, politikë bërësit, thanë, universiteti si qëndër e zhvillimit të shkencës tashmë që funksionon, si do mund të përfshim në realitetin tregtar, pa e denatyruar, legitimiteti që ato i japim vetes, e bën nëpërmjet faktit që ju do vazhdoni të funksiononi si burim dije, por ama orientimin drejt tregut do e klasifikojmë ne. Këtu lindi një sër debatesh të mëdha. Për arsye se për kë punon universiteti tashmë? Pra, tashmë kur është krijuar një lloj nukleoj për bashkët, shpesh për shembull në Shtetet e Bashkuara funksionon sistemi i patentave. Është një sistem i cili universiteti licencon ose jep një lloj drejtë ekskluzive fakultetet posaçme për një lloj inovacioni së shpikjet caktuar. Për shembull, BP-ja, që keni parasysh kompania e hidrokarburëve, dha Universitetit Pittsburghut rreth $500 milion për zbulim alternativ të një energjie të rinovueshme. Tu debati lindi. Në qoftë se arrihet që prej studiusve, prej akademikëve të zbulohet diçka e tillë. Kjo, ku t'i takon? I takon ati që ka dhënë parat, i takon pronës publike, publikës, apo vetë universitetit. Ky debat ecën dhe zhvillohet sot e kësaj dite që flasim, se kujt i takon produkti. Pse? Sepse së brëndshmi, qëfar nëzjerë, ose qëfar nëzitë si ide. Dhe të idejnë që në gjësë dikush të orienton politika, të fillon a i dikush të jep dhe mbështetjen financiare, të kufizon të merresh me diçka që mund tjetë kret tjetër për interes publik. Në qoftë se ky fenomen, pa, energjia në rinovueshme, nuk do arrin të jepeshe për shumër fondi dhe kjo të ethe për para, a do mundeshe që njerëzimi të arrin të ta kishte këtë lloj energjie alternative, ose këtë zbulueshmëri që mundesh vinte prej sferës akademike. Legitimiteti që ato thonë është vetë akademikët për gjatë viteve kanë kuptuar që është e zakonshme, pra është bërë e zakonshme tashmë që ne të punojmë me logjikën e tregut. Pra kështu thonë pjesa që e legitimon, pra ka hyrë brenda naturalisht, pra prej tregut, logjika e funksionimit të vlerës, ka hyrë naturalisht brenda universitetit dhe kështu vetë fryma universitare e ka marrë këtë si të më qenë. Kjo duhet marrë me pikpyetje, kjo pikë, sepse paktën qofse ne e kontekstualizojmë në realitetin tonë, nuk kemi absolutisht asnjë parakushti për ta materializuar diçka të tillë. Pra, për të qenë real. Ne tek ne nuk ekziston absolutisht të paktën
logjika funksionale e tregut, ati tregut që ekziston tash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, not form si që është, ka kundërshti ideologjike pa tjetër, normalisht, dikush e pranon, dikush e pranon, por pak në ishtë fakt, tek ne nuk ekziston mundësia në asnjë lloj mënyre që tregu si që paraqitet, të jetë i tillë që të integroj bërthamën universitare brënda ti paja tjetërsuar natyrën. Sepse ati është ruajtur ideja që universiteti do mbetet qendra e kërkimit shkencor. Brënda tek ne, si shoqëri ku jemi, unë them që rëndësi ka evoluimi të vi në mënyrën e llogaritjes së dijes per se. Dija duhet të jetë absolutisht një vokacion i gjithë secilit, studiusi duhet të jetë krejtësisht i pamvarur nga fluktimet tregtare, pa fluktimet presupozohet vrulli që vjen prej dëshirës për pasuri, sepse atje është një debat shumë i madh, domethënë që a e denaturon akademikun paraja, sepse ka njerëz për shkak të tillë, ka studiues që kanë shpikur, për shembull këto gjenetistët kanë shpikur brenda ditës një element përbërës të një kimikati për kompanitë farmaceutike, i kanë dhënë fakulteti brenda natës qindra miliona dollar, të cilat to presupozohet e çojnë dhe më përpara kërkimin shkencor. Por a kthehet kjo në qëllim vetvete apo është hetimi në qëllim vetvete? Ata thonë që akademiku duhet ta ruaj veten shumë nga etja e etshme drejt luksit. Duhet të ketë një lloj vokacioni prirje të brendshme që me mënyrën e titjetes ose në mënyrën e përçuajtur para punës kërkimore drejt kërkimit shkencor si vlerë imperative në vetvete. Thash, pikprerja që vjen dhe ka ardhur atje, ka ardhur për gjatë gjysmë shekull, 50, 60, 70, me ndimën shtetërore, me lehtësim politikash, për gjatë gjithë kësaj periude, me rrahje debati, prej fakultetit, duke mos e denaturuar, dhe kjo ka patur një evolucion, po thuaj se, natyral. Në kushtet ku jemi, në qofë se ne e trajtojmë tregun tonë në mënyrën si që është, duke dashë të bëjmë një paralele, jemi krejtësi shumë lakë. Ne jemi në vitet as 50 ku nisi kjo debat në Shtetet e Bashkuara. Kështu që raporti universitet, shtet, treg, në shoqëri, këtu, si që paktën unë e shoh, është secili duhet të ruaj autenticitetin e tij. Universiteti të jetë burim absolut i dijes per se. Shteti mos të jetë çadra e privatit. Privati të krijojë vetë funksionalitetin e tij duke mos e tjetërsuar universitetin. Duke mos i hequr universitetit logjikën e kërkimit. Pse? Sepse universiteti në radhë të parë ka lindur si një lloj fermenti për të integruar interesat mikro dhe makro të individit. Aty ku universalizohet gjithçka, arrihet të materializohet në universitet. Tregun vetvete sipas tregut shqiptar, ta kontekstualizuar, nuk ka absolutisht asnjë lloj të drejte, në asnjë lloj prizmi si shtentojnë ta trajtojnë sot, si thuaç pseudo të djathtit që nuk e njohin mënyrën e tregut, nuk duhet të zgjatet absolutisht në asnjë lloj mënyre drejt përfshirje së universitetit në Shqipëri brenda vetvetes. Pse? Sepse mënyra e përfshirjes është denaturim. Denaturimi thot humbje e objektivit primar që ka universiteti.
Ne kemi akoma nevoj, të paktën Universiteti i Shkencave Sociale ka akoma nevoj që të vetë funksionoj dhe të vetë ecë për para me një lloj logjike autenticiteti. Do me thënë, të njohë vetë vetën dhe të gjej format më të mira brënda njohës vetë vetët për të përshfaqur. Tjetër që do e qëtuja, përsa i përket logjikës së inovacionit ose teknologjisë. Teknologjia ishte ai parakusht që ndodhi ose parakusht teknik që ndodhi në Shtetet Bashkuara për të përfshirë universitetin brenda tregut. Inovacioni shkencor ose inovacioni vetveten në realitetin shqiptar lë shumë për dëshuar. Kështu që realitetet duhet të jenë këtë qartësisht të ndarë, të paktën momentalisht. Gjithçka të jetë vetë funksionale, vetë referenciale. Se në qoftë se pretendohet që diçka ka ndodhur natyrshëm, ka ndodhur natyrshëm, sepse të dyja komunitetet kanë arritur të krijojnë një lloj përqasje vetëbindëse drejt objektit final. Ka debat shumë të madh, pastaj si do mundet të orientohen fondet publike, pse? Sepse një pjesë tona, pedagogët që janë këtu, ne paguajmë fonde publike. Dhe pesha është dhe më e madhe se ata që paguajnë në fonde private. Për jetë vërtetës. Pra, ne që paguajmë fonde publike nuk mund ta kapitalizojmë detyrën tonë tek fondi publik dhe të krijojmë një pavarësi kështu olimpike që tregu s'na prek. Dhe të bëjmë raport vetë sa detyra, sa e plotësojmë detyra. Kështu është kritika që bën pjesa që e pranojnë tregun, pjesa që nuk e pranojnë tregun, ka një kritik tjetër që ju vjenit si të është kapur prej privates dhe privatja ju për këdhe joshje drejt pasurimit e kështu jeni të orientuar drejt i pa e patur në konsiderat publiken. Rasti i Harvardit për shkak që ka bërë një shkrirje me një kompani farmaceutike për zbulimet ndaj smundjes kancerit ka mbajtur shumë debat, a është e nevojshme që një universitet me kapacitete si Harvardit arrit të shkrihet si i tillë dhe patenta si ka të bëjë shumë e drejta ekskluzive e zbulimit të shkrihet një çështje thjesht e privatit, kjo pastaj tash kanë ha debat dhe vazhdon të haj debat se deri kur privatit arruaj ekskluziviteti, si që është sot. Përsa i përket zbritis në realitetin ton, unë paktën në logjikën time të kërkimit e shof thjesht dhe vetëm universiteti si burim dije, duke integruar në vetvete dy komunitete, komunitetin e studentëve dhe komunitetin e pedagogëve. Në marrëdhënie reciproke, duke ndihmuar njëri tjetrin pa patur një lloj ndasie detyre dhe detyrimi, siç thoshte Kant. Një lloj ndasie më shumë krijimi një komuniteti, pra një etik e tej kaluar tashmë, po një etik tjetër, etika e Elisabeth Anson Combes, pra një etik aristoteliane, pra krijimi një lloj mënyrë jetese në ka ambient së bashku për një objektiv për bashkët. Nuk e di, që se kene një qka tjetër, mu përdim për... Okay. Unë duha të rinjallë pak konceptin e totalitetit. Me shpresën që nuk do bëjmë totalitar, po totalitetin në duhet. Në duhet, që kërë shtrojmë qështjen, shtrojmë raportin me shoqëris, hapsirës politike, dijes, universitetet dhe kështu vërat, pa konceptin e totalitetit, këtë do ishin ishu që s'lidhë me njëri tjetën. Në duhet totalitetit, të paktën edhe si sfon, në mos pasaj si fije lidhëse. Unë do të ashtu si fije lidhëse, dhe këtë totalitet duhet dhe në tre plane, duke i devijuar pak ndarjes në treshet pavjes, por gjithsesi me shpresën që do të arrit tek çështja që shtroi Pavel. Plani i parë shoqëria.
ose më saktë, secila nga planet e këtij totaliteti ka instrukcionet e veta, ka logjikën e vetë të funksionimit, edhe raporti midis këtyre tre planeve që do trajtoj, do përcaktoj edhe formimin e tërës, me çfloj tërë ose çfloj totaliteti kemi përpara. Tani para shoqëria, dhe shoqëria unë po e shoh në kuptim ngushtë, në kuptimin e strukturës ekonomike, sepse shoqëria mund të jetë një nocion shumë i gjerë. Që të jetë emri vetë totalitetit, por unë dua zgjedh këtë kuptimin e ngushtë të shoqërisë. Shoqëria është strukturimi ekonomik. Që në modernitet do thotë renditja klasore. Rendi klasor, hierarkia klasore. Logjika pastaj e rendjes klasore të shoqërisë. Plani i dytë dua ta shoh si politika ose politikja. Pse them politika ose politikja, sepse tek politika po fus shtetin, tek politika po fus mënyrat e transformimit të shtetit. Dhe po çoj lëvizjen. Kështu që politika viz ja ka dy funksione, garantuesi i strukturës së parë ekonomike, për që shtetit e këtej. Kemi një strukturim caktuar klasor dhe shteti që përpiqet të forcoj, të fuqizoj, të riprodhoj këtë rendite klasore. Dhe aspekti i dytë i politikës është ristrukturimi. Pa që se kemi strukturën dhe riprodhimin e strukturës, aspekti i dytë që është ai politikës dhe që ka për institucion lëvizjen, që detyrimisht është antishtetërore, jashtështetërore, rithemeluese e shtetit mbase, është pikërisht ristrukturimi i ekonomisë. Rirenditja, le themi, e ekonomisë. Shohim se si. Ndërkohë që plani tjetër është dia që sigurisht ka institucionet e veta, që në modernitet është universiteti, por nuk ka pse tjetër vetëm universiteti, ka qenë kleri, pse nuk ka shtet që mos ketë sundimtarin, si thua, ushtarin, edhe klerikun. Po që modernitet, le themi, një nga institucionet kryesore, është shkolla e mes shkollës, le themi, universiteti. Tani dia po ashtu ka tre mënyra të shfaqjes së saj ose tre funksione. E para është riprodhuese ideologjike e shtetit si kundër që në instancën e dytë, dhe riprodhuese po ashtu ideologjike strukturës ekonomike. Duke riprodhuar shtetin dhe riprodhuese strukturën ekonomike që shteti mban, le të themi, në këmbë. Por ma dia, sidomos dia në modernitet, sa më shumë të afrohemi ditë, tonë ka dhe një funksion dytë, ka marrë funksion dytë, ose universiteti, le të themi, institucioni, aparati i dijes, ka i funksion dytë që është prodhues kuadrosh, punëtorësh, që në kuadro, në që kuptim, prodhues kuadrosh shtetëror, ushtaratësh, ku diun, administratorësh, diplomatësh, pse jo, prodhues kuadrosh ekonomik, sigurisht me transformimin ekonomik, me zgjerimin, le të themi, ose me ekspansionin ekonomik kapitalizmit, do të vëmë re që prodhuesi kuadrove ekonomik bëhet gjithjemë e rëndësishëm. Por ma dia ka, si thua, edhe universitetin mbase ka dhe i potencial tjetër, që është kritik dhe transformim. Që do të shqyrtoj në mënyrë kritike pikërisht këto tre element dhe raportet midis tyre. Pra, të ripërkuvizoj marrëdhënien midis shoqërisë, si ekonomi, politikës, si shtet, dhe dijes të themi si riprodhuese ideologjike. Pra, roli i dijes kritike është pikërisht ky. Ajo që shihet si natyrore, pra struktura ekonomike që shihet si natyrore, dhe këto dy tjera i shërbejnë strukturës ekonomike, të konsiderohet si historike. E përpasoj të konsiderohet se një lloj ngërthimi midis dijes kritike dhe lëvizjes politike transformon strukturën ekonomike. E duke transformuar strukturën ekonomike, njëkohësisht transformon dhe shtetin. To janë tre aspekte të dijes, të treja këto gjenden në epoka ndryshme, le të themi tek universiteti. Në rast se shkojmë vinë modernitet, edhe merremi me strukturimin kapitalist, mund patjetër të nisim nga kapitalizmi paraindustrial, mund shkojmë te industriali, mund shkojmë te pasindustriali, i dekadave të fundit, që do merreshim me shtetin, do ta konsiderojmë shtetin fillimisht si shtab i përgjithshëm klasor, pastaj mund ta quajmë shtetin si relativisht mbi klasor ose si ka një lloj autonomie relative nga klasa, mund ta shohim si terren lufte pikërisht të këtyre forcave që gjenë në ekonomi, por këto dy pika do duhet ti përdor thjesht si element për të kuptuar universitetin, mënyrën e strukturimit dhe e logjikën e universitetit. Dhe kam ndarë në tre pjesa që pak a shumë reflektojnë këto pikat që shtroi Pavia. Këto janë tre mënyra të ekzistencës universitetit, sigurisht janë të shtrirë në histori, janë më dominuese në një epokë historike njëra sesa tjetra, por pa sigurisht nuk janë ndara me fikën, nuk mund të thuash që
mbaron këtu edhe pikë. Universiteti lloji i parë ai që Pavlova përmend idealizmi gjerman, Universiteti Kantit, Hegelit e kështu me radhë. Nga pikpamja ideologjike ka dy ose nga pikpamja dijes që prodhon le të them. Ka dy aspekte që qëndrojnë tension me njëra tjetrën. Nuk duhet harruar që universiteti i parë është riprodhues ideologjik i kujt i shtetit. Nuk ka traktat le të themi filozofike kështu me radhë që mos niste të themi me një lavdrim ndaj shtetarit. Madje Kanti kur donte të prodhonte sferën kritike, sferën le të themi publike të diskutimit kritik, kishte nevojë në një sundimtari, e një thosh despoti të ndritur. Që domosdoshmërisht universiteti i parë ka si thua si funksion edhe këtë riprodhimin ideologjik të shtetit, justifikimin e shtetit. Si ti. E llojit shtetit të le të themi si. Por ama për faktin që ky organizim shtetëror i universitetit i lë studiuesit edhe hapësirë të lirë. Edhe i jep mundësinë studiuesit që pasi t'ia bëjnë nderin shtetit edhe të reflektojë më gjatë se kjo, të diskutojmë mbi fjala për kushtet racionale të ekzistencës së gjithçka, jetë ekzistenca e vetë shtetit e kështu me radhë. Kjo i hap i çel mundësinë universitetit edhe me qenë kritik. Universiteti i parë ka për synim mbi fjala prodhimin e të vërtetave ahistorike. E të vërtetave përfundimtare, të vërtetave le të themi absolute. E të vërtetave që janë sot edhe gjithmonë. Tani, ky në momentin e parë ka një potencial të madh emancipues. Të kërkosh natyrën e gjërave. Të kërkosh një të vërtetë plot. Ka një moment goxha emancipues. Ç'u kuptim? Kuptimin që çdo gjë që nuk i përputhet kësaj natyre gjërash, detyrimisht bëhet e papranueshme. Si puna e teorive natyrore në filozofinë politike, teorive të drejtës natyrore. Duke kërkuar natyrën e gjërave, duke kërkuar të vërteta ahistorike, historia, rasia historike që gjendet përballë, vjen dyshim. Duke kërkuar shtetin e vërtet, bie fjala, shteti aktual, sado që të jetë sponsori i vet universiteti, mund shtrohet në një subjekt të problematizueshëm. Ama vetë fakti që në moment dytë, të vërteta që kërkohen janë ahistorike dhe kërkohen të zbulohen si të pavarura dhe të shkputura nga zhvillimi shoqëror, e çon pikërisht të dije universitare të riideologizohet. Në këtë kuptim. Specifike këtë universitetit parë është pavarësia relative nga struktura ekonomike. Nuk ka për synim universitetit parë, le themi, të justifikojë një mënyrë të caktuar, një strukturim të caktuar të ekonomisë. Po them relative sepse duke justifikuar shtetin, duke legjitimuar një shtet të caktuar, me do e mos ndikon edhe në riprodhimin ideologjik të një strukture të parë ekonomike. Çështja tjetër që shtrohet brenda këtij lloji universiteti, parë është subjekti ideologjik që prodhon ky universitet. Tani ky universitet është i kufizuar. Shkon vetëm elita, të ngjeshi. Që detyrimisht subjekti që krijohet është subjekti kufizuar. Nuk është se krijon një subjekt popullor, le të them. Universiteti nuk është se u flet të gjithëve, u flet të paktëve, krijon një çuë esprit de corps. Është një frym të një kolektiviteti të ngushtë. Dhe, si thua, subjekti që formohet është një lloj metasubjekti, në kuptim. Ata që janë pjesë e universitetit kanë bindjen se po transformojnë, si thua, gjithë historinë, domethënë janë subjekte gati heroike, domethënë subjekte cilat mendojnë se duke zbuluar natyrën e gjërave përfundimisht do japin zgjidhje gjithçka. Ky pra, ky subjekt ideologjik që prodhon universiteti i parë. Çkemi universitetin e dytë që historikisht e themi e gjen mishërimin edhe sidomos në perëndimin e pasur të dytë botërore. Llojin e ri të kapitalizmit të si thua të kësaj kohe. Tani ky universiteti i dytë e merr më seriozisht, goxha më seriozisht veten si prodhues kuadrosh. Sidomos prodhues kuadrosh ekonomik për ekonominë. Kapitalizmi kohës ka nevoj për fuqi punëtore më të kualifikuar. Se fundja, nuk e që mëson një thuash binatori të shekullit 19. Por ama ke që mëson një inxhinieri, që është nevojshëm në strukturën e prodhimit. Nga na tjetër vetë universiteti, si rezultati logjikës luftës sot, i shërben shtetit, i shërben shpiket e ti janë të kushtuar nga rivaliteti ushtarak. Ato shkonin
njerëzit në hëna, po në kosmos, patë, rivalitet ushtara. Pra, i shërben shtetit në kuadrë edhe i shërben dhja që prodhonej, i shërben pikërisht rivalitetit ndër shtretor, po ashtu si i shërben strukturës ekonomike. Edhe kjo universitet është riprodhues ideologjik. Kuadrot që a i nxjerr, dhja që a i prodhon, më tonë të riprodhoj strukturën ekonomike. Edhe për një arsye, është praktike, kuadrot që dalin nga i, janë kuadrot që zënë punë në shoqëri, dhe janë kuadrot cilët, si tu ashtë, e kanë të letë të akuzeroj këto si shoqërin e drejtë, një shoqëri të mirë. Një shoqëri ku universitari gjenë punë me njëherë, dhe të rrëmishë shoqëri ku universitari me ndonë se është e drejtë, dhe, ku universitari me ndonë se është, tu ashtë, i shpërblyër. Që kjo e riprodhon ideologjikin strukturën ekonomike. Por ama, edhe kë universitetit dytë ka një potencial dhe ka një dimension kritik. Për të njërësuje, për faktin që jo të gjitha disiplina janë të pushtuar nga logjika e tregut dhe e shtetit. Edhe si rezultati i inercisë universitetit partë të këti abstrakti që të kërkonte të vërtetë absolute, jashtë çdo logjike të interesit të drejtë për drejtë, ky universiteti toleron, le të thotë universiteti themi tolerohet të qenurit anash, qoftë shtetit, qoftë tregut. Që thotë kjo situash mundëson edhe potenciali kritik. Nuk të harruar që kjo universitet është universiteti i parë masiv, universiteti dytë, universiteti sidomos i pas luftës dytë botërore në Perëndim. Ka nevoj kapitalizmi i kohës për fuqi punëtore më të kualifikuar. Detyrimisht universiteti hap dyert e vet. Si rezultat i masivizimit të universitetit, kemi edhe tensione dhe kontradikta brenda vetë universitetit. Kontradiktat që mund të gjenden në shoqëri, riprodhohen edhe vetë në universitet. Përpasoj, subjekti ideologjik që prodhohet në universitetin e dytë është shumë fishtë. Ky subjekt mund të jetë subjekti patriotik, mund të jetë subjekti kozmopolit, mund të jetë subjekti, ku di unë, universalist, mund të jetë subjekti klasor që reziston brenda saj. Pra, karakteristika e universitetit dytë është shumë fishësia e subjekteve ideologjike. Edhe diçka e fundit. Ky universitet ka autonomi administrative nga tregu. Ky universitet i shërben tregut, por nuk është njësi tregtare, ashtu si kundër shteti dhe polici i shërben tregut pa qenë vetë polici dhe shtet privat. Dhe deri spaku, deri në vitet 70 shekullit kaluar, shteti shërben si riprodhues i strukturës ekonomike, po pa qenë vetë pjesë e strukturës ekonomike, po ka nevojë për një distancë, ka nevojë për një autonomie relative për të shërbyer më shumë. Pra universiteti nuk ka logjik tregtare brenda vetes. I shërben tregut, po nuk është vetë njësi treg, nuk është agjenci tregtare. Nuk ka nevojë të dhjerë fitim, do të them, nuk ka nevojë të raportoj kostot me të ardhurat e gjërat së natyrës. Për të ardhur tani tek universiteti i fundit, tek ky që po duam ndërtojmë ne. Tek ky që spaku prej viteve 80 fillon ndërtohet në Amerikën Latine, ose më saktë më herët që në vitet 70 në Kili, pasaj në vitet 80 në vende tjera të Amerikës Latine, edhe që sot po bëhet dominues. Si rezultati fakti që struktura ekonomike bazuar te kapitali ka nevojë për ekspansion, do ka nevojë le të themi për të shtrirë investimet kudo. Atëherë pse jo në universitet? Pse mos e shndrojmë universitetin si agjenci tregtare? Pse mos investojmë pikërisht aty? Unë kisha një shifër, po tani më humbi. Se si thua, sasia e fitimeve globalisht të investimeve universitare ja kalon te sa investimeve tjera. Do të thënë, është më e leverdishme sot ekonomikisht të investosh në universitet se sa në një ekonomi prodhuese. Edhe detyrimisht që tregu nuk pyet për llojin e investimit, sa ko kërkon të prodhoj fitimin që i duhet. Pra qoftë është më e leverdishme të investosh në universitet, kapitali do shkojë në universitet, nuk ka pse të shkojë diku tjetër. Ky universitet si agjenci tregtare ka një kontradikt brendshëm. Ka domosdoshmëri që shërbej tregu. Duhet i shërbej tregu sepse njerëzit që shkojnë të paguajnë për universitet, që kushton gjithjetër më shtrenjtë, shkojnë sepse duan punë. Duan punë më të mirë. Nuk duan punë fizike. E nuk është mëkat mos duash punë fizike, puna fizike është me të rëndbretku. Është e lehtë ti jesh në një pozitë privilegjuar dhe tallesh me njerëz që duan të hyjnë në shkollë nga që nuk duan të bëjnë pastrusë.
Shko bëhe vetë pas truzit, dhe pas taj, thua e saj bukur shjeta. Shku detyrimisht kemi, thua është, mësymje në universitet. Pra, universiteti ka do mëzdoshmërit i shërbej tregu, për mëna tjetër ka pa mundu t'i shërbej. Për që arsye? Tregu sot, është shumë i luhatshëm, të mos tregu i punës, shumë i luhatshëm. Sot kërkohet diçka, ti regjistrohesh në atë, mbas 4-5 vjetësh ku i krym, si thua, studimet, ajo dhe nuk është më e preferuar, nuk i duhet as drejt. Që të shonë pastaj në ngushtimin e viteve të shkollës, në thjeshtëzimin e kurrikulave e kështu me radhë. Pra, kjo është mundësia, luhatjet e shpejta tregut punës, fleksibiliteti punës, ne quajmë kapitalizmin bashkohor. Prekariati, kjo punëtori, herë kualifikuar, herë pa kualifikuar, që herë ka punë, herë s'ka punë, është subjekt i ri ekonomik. Gjithë ta duan universitet për punë, e di që nuk ka alternativë tjetër, por prapë se prapë, ja, duhet janë aty. Papunësia është strukturore, struktura ekonomike e ka të nevojshme papunësinë. E ka të nevojshme edhe si për logjikën e brendshme të investimit dhe të kursimit fuqisë punëtore, po edhe si mas disiplinuese. Qofse të gjithë punojnë, ata që punojnë janë më pak kërcënueshëm. Qofse disa nuk punojnë, edhe shumë nuk punojnë, ata që punojnë kanë frikë se përfundojnë se ata që nuk punojnë dot. Që ka edhe një logjikë disiplinuese kjo, papunësi strukturore. Dija që jepet atë universitet. Është tipi një lloj know-how i transferueshëm. Në punët që ty duhet bësh, ti nuk mund të jesh specialist i diçkaje. Sepse pas pak kohësh askush nuk do ketë nevojë për specialitetin tënd. Që ti duhet të edukohesh, ti mund të arsimohesh, të marrësh ato lloj dije që janë të cekta, janë më tepër si shkaksi, edhe të cilat ne themi mund transferohen lehtë. Në mënyrë që në këtë treg pune gjithje me plot tallaze, të kesh ku të shkosh. Theksohet arsimimi para universitar teknik. Dhe kërë jo vetëm Shqipëri është. Të paktën në vëndet e, në ca vëndet Amerikës Latine që unë i kam pasur për pikësynim të studimit, këtejnë, dhe si thash, e rekomendon ose imponon banka botërore, FMN-ja, e kështu me radhë. Theksohet pra studimi, shkollimi, para universitar, ose universitar në kuptimin e le themi, e kësaj teknikaliteti si know-how i transferueshëm. Për shkuar të subjekti ideologjik, dhe duha ta mbyll këtë pjesë për të folë, për të vi radha për transformimin e mundësëm, të kësaj logike, cili është subjekti ideologjik? I pari ishte një subjekt shumë humanist, meta-historik. I dyti ishte një subjekt i shumë fisht, edhe kontradiktor. Në të dyja rastet, subjekti ideologjik ishte subjekt që ngrihet në këmbë, i thuhet ti je ky, dhe ti ke këtë rol, personi fjalë ngrihet në këmbë, ti je patrioti, kozmopoliti, liberali, e kështu me radhë, ti ngrihesh këmbë dhe vepron si ky subjekt. Sot nuk kemi një subjekt tillë, sot nuk kemi agjenci ideologjike që të ndërtojë si subjekt duhet dhënë funksion. Sot ideologjia funksionon duke mos dhënë asnjë funksion, duke të integruar në përditshmëri dhe duke të dhënë idenë se është e pamundur çfarë lloj ndryshimi. Pra, nuk ndodh që unë jam ky, unë besoj në këtë, pra unë shtyhem të veproj kështu, dhe veprimi im riprovon shtetin, llojin e shtetit dhe llojin e strukturës ekonomike, po sot funksionon ndryshe. Unë s'jam asgjë, unë s'besoj në asgjë, e përpasoj, asgjë nuk do ndryshoj, dhe përditshmëria ime le të themi riprovon këtë që kemi. Dhe pika e fundit që lidhet qoftë ekonomikisht, qoftë ideologjikisht, është borxhi. Studenti sot është borxhli. Sa kohë, si thua, universiteti shihet si agjenci tregtare që duhet të zgjerë koston e vet. Detyrimisht tarifat rriten. Edhe mënyra për përballimin e tarifës është borxh. Studentët hyn borxh. Tani borxhi ka dy aspekte. Ekonomike. Po edhe ideologjike. Një student dhe borxh është një student që ja ka borxh veten. Atyre që japin borxh. Dhe që student që nuk mund të mendojë si student për transformuar jetë universitare dhe jetë shoqërore, por një subjekt që duhet të mendojë se si të mirë integrohet në tregun e punës në mënyrë që të ketë mundësi të shlyejë borxhin që ka. Është borxhli. Subjekti ynë i ri ideologjik është pabesim dhe borxhli. Okej. Okay. Pajtëm e kashëve, po e kapi një tipë tjetër. Do të përsërisni këtë gjëra, mos e bëni si një eksempël, çfarë mund të bëni?
Sigurisht, përqeu në fakt mënyra se si kishte strukturuar Elindi dhe do doja tash edhe në fakt në aspektin historik të arsimit ose dijes së vetes. Gjithë ne jemi gjithë ne besoj se jemi dakord se dija në fakt është një nga pushtetet më të fuqishme. Kuptimin që nëse jemi ditur, sigurisht dim të artikulojmë mirë, dim të japim argument ose kundra fakte dhe për gjën që mund t'i dhe barë t'a bëjmë zes. Në këtë kuptim, dhe sidomos studentë të shkencave sociale e din më mirë sa kush tjetër, sa afsojnë pikërisht për të dhënë argumente, për të qënë të binqën, dhe të qkaj. Dhe sigurisht për t'ka për të dhja, atë që farë për të diskutojë dhe këtu, kush e ka për të dhja, kujti për këtë këtë dhja, sigurisht që i për këtë gjithë, gjithë shëqërista. Por kush do t'a kapi dhe kush është në konkurim për t'a kapur dhe kush do t'jetë dhe temi me këtë trofet madh të dijes. Sigurisht që në periudat ndryshme, duke e parë dhe në aspektin historik, ai që ka pasur pushtetin, ai që ka bërë financimin, ka pasur edhe këtë trofet. Duke manipuluar, thojë, dija, ose informacionin e dhënë, duke edhe propaganduar, sigurisht. Mi afto vëtëm shojë mënyrën se si u dhe temi u zhvillua njerëzimi, duke filluar Marx Weber thot, njësitë e para të organizimit kanë qenë nëpërmjet të organizimeve fetare, të kishave, dhe më pas gjithashtu këto organizime u zhvillua duke le të them duke hapur dhe shkolla pranë kishave. Sigurisht që kishin, nuk kishin vetëm qëllimin propagandistik të fesë, por gjithashtu jepnin dhe mësime ndihje me gjuhën, me komunitetin e gjithë, duke dhënë dhe një ide të qartë për çfarë, për atë çfarë ato donin të arrinin nëpërmjet këtij pushteti që fakt kishte, nëpërmjet këtij sponsorizimi që do të quhet me fjalën e sotme. Pra, dhënia e paras për të pasur një fuqi kaq të madhe. Dhe sigurisht ju e dini mirë që ishte po prap pa dashur të paraqyjë fen e periudhave të hershme. Gjithashtu ishte një fuqi e madhe këtë dje e transformuar dhe e transmituar tek njerëzit me të fshetat e veta, ose gjusmarë, ose ashtu se çdo më të jenë. Pra duke lëvë njerëzit të pa ditur. Dhe sigur zhvillimi i njerëzimit bërë që të pa dje të mërinë të pasaj të kryeshë në shtetë dhe qita këto. Mjafton të përmëndi vetëm, për që më konkret, mjafton të përmëndi vetëm rastin e Shqipërisë, kur sëndoj një Perandoria Osmane, shkolla Shqipe nuk lejohesh. Ju e dini që shkolla e parë Shqipe e formalizuar me një dekret të sultanatit, ka qenë shkolla e motrave Qiriazi. Nuk ka pasur shkolla për aksej të parë Shqipe. Sigurisht që ka pasur shkolla Shqipe dhe ka dokumentacion. Por këto shkolla nuk ishin adapte ose nuk, dhe temi nuk ishin shkolla Shqipe të mirëfillta në kuptimin që ishin për dhënë një uri dhe dhije pa pasur një bosht pushtetit. Që ose do t'ishtë shkolla franceskane e Shkodrës, kishtë një profil të vetë. Që ose do t'ishtë shkolla greke një, kishtë një profil ortodoks të mësim dhënë dhe të propagandës rënda saj. Duke ka për dijen, duke ka për individin dhe duke përdorë propagandën për të fituar në shkolla. Sigurisht, në ditët e sotme, kjo gjë nuk mund të bëhet. Dhe këto doja të ideja të shihnim dhe të thënë se sa kjo dije nga një dije e kontrolluar, dhe duke le të themi duke sunduar pa dije në vend. Ëh, ne dimë shumë mirë për vitin e lindjes në Shqipëri që gjëja e parë që atë bëkonin çfarë ishte? Dija. Pra, ti bënin shqiptar të ditur. Është shumë interesante përmend vetëm një rast të shqiptarëve çam çamrin. Ndërkohë që i vinte një marrëveshje për të firmosur nga komisioni i Lozanës, komisioni Mix i Lozanës, për të pyetur se çfarë ishin grek apo turq apo osman. Ato të shkretë të paditurit, për inat se nuk donin të shprehen si grek, çfarë bën? Shprehen si otoman. Ndërkohë përfshiheshin në shkëmbimin e popullsisë turko-greke. Ndërkohë po kishin thënë se ishin grek, sigurisht do ishte një ndihmë e madhe, por ama do të kishin pranuar të mbanin atë në mështetësi greke që kishin. Dhe sigurisht puna e shqiptarëve ishte e madhe, të themi për t'i bërë ditur. Dhe gradualisht, jo vetëm Shqipëri, po kudo, kjo ka qenë historia njerëzore e zhvillimit për drejt dijes dhe me dijen ka arritur në ditët ku jemi sot.
hapet një dritar dhe më pas hapet shumë dritar. Nuk është vetëm një versioni gjërave, janë shumë. Bota është shumë dimensionale, nuk ka vetëm një vërtet, ka shumë vërteta. Dhe se cili nga ne ka vërtetën e saj, e ti ose të saj. Pra praktikisht, mënyra se si zhvilluar njerëzimi na ka sjell pikërisht në këtë botë ku dia është e pashmangshme. Vetëm po mos e duash, nuk e merr. Nëse do, e ke aty. Mjafton të kërkosh dhe e ke aty. Dhe sigurisht edhe për ta lidhur kontekstin e ditëve sotme, e lidha pak me pjesën historike për të treguar që dia sigurisht që futet jo vetëm që kontrollohet nga pushteti, nëse ka mundësi, nëse ja lejnë mundësi. Por pushteti kush është? Është shteti, është shoqëria apo biznesi? Sigurisht në forma ndryshme ose le të themi në kushte të caktuara, në afate korace ose në një situatë caktuar, rolet janë ndoshta të ndara ose të gjithë bashkë. Varet nga situata apo kushte. Që sot të flasim për Universitetin e Tiranës, për diçka më konkret ose si. Për Universitetin e Tiranës, ku ti përket universitetin? Sigurisht që përket shoqërisë. Ato që na japin një pjesë financimi, a na kontrollojnë ato? Na kontrollojnë dot që përshin. A ka mundësi ta bëjnë këtë? Sigurisht që ka mekanizma të tillë, siç është parlamenti, legjislativi, ku mund krijoj një set rregullash. Që në fakt mund të ishin keq. Dhe ja, një set rregullash që ndoshta do të na çojnë drejt zhvillimit, por mund të jetë edhe një set rregullash që mund të jetë në fakt mund ta çojmë më mbrapa. Se që jemi sot. Duke favorizuar, kuptohet në dy terma, profesor, që janë termat e tregut, liberalizmin ekonomik, ose të temi element liberalizmit ekonomik, ose element të merkantilizmit, që në fakt është merkantilizmi është ideja e kontrollit të tregut nga shteti, e vërës politikët të gjithë nga shteti, të gjithë duke mos lënë tregun të zapdoj. Sigurisht të dyja këto kanë limitet e veta, vizimet e veta, sepse në qosë do të aplikosh në të dyja, do të cilnim do të cilin problem, sepse të dyja kanë kritika dhe nga vetë ato që në fakt i kanë mbështetur të tërë. Ajo që në fakt shihet problemin shqiptar me të vetë ta lidhur me fakultetin tonë dhe ndihja me universitetin tonë, është kjo luftë e madhe e jo vetëm e të pasurit dhe të kontrolluarit, por dhe letemi e dominimit dhe e prodhimit ashtu si qa arlinkit të kuadrove që do jenë shërbim tyre dhe jo kundra tyre. Të qëfardo, le temi grupi interesi apo të qëfardo, le temi nivelli qoftë individual apo edhe të një nivelli më të qartë grupi. Në këtë stat, lufta është ndërmjet shtetërorit, shtetit, biznesit, shoqërisë, dhe ne, si Universitetit Tiranës, në fakt qëfar përbëjmë? Të të më thamë, qëfar përbëjmë? Jemi shoqëri, jemi shteti, apo qëfar? Ku do të akfus në të Universitetit Tiranës? Êshtë produkt shoqëror? Apo është produkt i shteti? Sigurisht i biznesit akoma nuk ardhur biznesit e këne, po prisnit para disa ditësh me Arlindin dhe po thonim që ndoshta një ditë do kemi mundësi të blejmë dhe aksionet të UT-s, në qofë se fillon dhe bëhet në i piqë ashtu si që përflitet, nga të shëfeme. Por, shpresoj që jo, gjithësësi. Pra, e kujtë është, tu e tjeti shëqërisë dhe është shëqërisë. Dhe në momentin që fillojmë dhe mendojmë që diploma blihet, ose dia në njërë, blihet, atër, universiteti ka mundur konceptin dhe konkret funksionin e ditë. Sepse dhja nuk u kje, përvecojt dhe zhvillohet. Në qofë se ne duham blim diploma, sigurisht më blim, por nuk ka asë këlloj efekti. Do thori ju po mirë, në këtë shoqëri ku ne shojmë për ditë që nuk ka meritokraci, nuk jepet e drejta e meritokracis, atëherë pëse duhet lodhe mi ka i shumë. Tjeni të sigur që në qofë se do jeni ta mbroni drejta të duaja, në përmjet dhjeve të duaja, do të arrimi ta mbroni edhe të drejtë. Drejta në qoftë punësimit, por qoftë edhe të qëta nga shimit duaj, në qëfar duaj sta. Sigurisht kur duaj të gjatëm shumë, për të lidur më pas me pjesën tjetër, ndo është të? Êshtë interesant për shijet se si
historikisht mund gjenden situash modele edhe ti veçosh edhe ti marrësh edhe thuash se kjo është një lloj ideje universitetit, situash universitetit këtyre universitarëve, situash modernitetit, universiteti si lloj aparati ideologjik për riprodhimin e ideologjisë shtetore apo universiteti situash si një prej ndërmarrjeve të tjera private në një ekonomi tregu. Por edhe nga diskutimi, do të thënë ajo që del qartë se në kushtet e sotme është vështirë ta bësh një ndarje të tillë në kuptimin që një sikur ta profesor Qeriani, shumë prodhësia mbi atë që prodhohet është vështirë për kufizohet edhe ka debate të mëdha mbi këtë, si thua ajo që prodhohet brenda një universiteti, si thua zhvilluar në Amerikë me shembull në qëllë edhe profesori, ai përket atë kompanisë që paguan për kërkimin shkencor universitetit vet apo do të jetë pronë me hapun publik. E njëjtën kohë jo vetëm që ka debat të madh situar brenda këtij terreni i pronësinë e asaj e kërkimit shkencor edhe e dijes që prodhon brenda universitetit, pa ama nga ana tjetër situar se edhe ideologjia shtetërore nuk është më sigurt ka qenë historikisht, por nuk ka një ideologji shtetërore në termat e asaj që ka qenë para 90-të, sikur po thoshte edhe profesor Alindi, që sot ideologjia funksionon përmes pikërisht përmes jo interpelimit një lloj subjekti, jo imponimit një sjellje të caktuar, si thua shtonin si student universitet apo si pedagog, po përmes bërjes ditur që ne nuk kemi si thua nuk mundemi ta ndryshojmë shoqërinë apo nuk kemi një lloj detyre të caktuar ose një lloj plani të caktuar ekonomik që jepet nga shteti, ne kemi për detyrë të shkuar dalim inxhinierë dhe pastaj pas universitetit mund të kemi e tim se do na sigurohet një punë në natë hapësirë caktuar ekonomike të projektuar paraprakisht nga shteti si u bëi për shembull në Shqipëri para viteve 90. E po ashtu problemi i tretë që del kushtet e sotme është si po thoshte edhe profesore Orinda që është e vështirë edhe vendosë si thua kontroll mbi dijen, nga që dija edhe në çaj edhe zhvillimi teknologjik, do të them ka shpërthyer në për masa mund ta gjerë gjithandej, edhe kjo problemi i kësaj është ku kemi parasysh interneti si lloj produkti kolektiv i dijes shoqërore. Problemi i kësaj pastaj është se çfarë roli ka universiteti në raport me këtë shoqërinë që ndoshta prodhon vazhdimisht të situar në mënyrë pa kontrolluar kolektivisht. Por jo, thjesht qartësimi, domthonë dia është thjesht domen i fakultetit në mënyrë absolute. Kjo është pak përsëri, është domen absolutisht i fakultetit. Dia për sigurisht është aty. Informacioni është ai që kanalizohet përmes pjesës së internetit, mes pjesës mas mediale. Por dia si koncept i zbulimit, i hetimit shkencor është strukturë natyrale e fakultet e lindur për të e vazhdimësisë së saj, vazhdimësisë funksionit. Sot po kërkohet kuptohet do ta përfshijmë universitetin në treg, në si strukturë e prodhimit të dijes apo do ta denatyrojmë? Që ata ta përkthejmë pastaj si thjesht fitim plus. Mos si element një sferë e tregut e cila thjesht gjeneron tarë, kaq. A du të arruajmë logikën e funksionimit brendshëm që ajo vazhdon për para të pjesë dhe vetëm në rrugën e drejtëdijes, apo du të denatyrojmë? Sepse debati aty është i tillë, ata nuk tentojnë ta dekonstruktojnë universitetin dhe të heqin elementin e zbulimit. Dhe kjo është truku që ata ndërtojnë pastaj për të përfshirë në treg. Që element truku që përdorin dhe legitimitetin ata e marrin që u lindi logjika natyralisht studiusve që të dijen ton të bëjnë tregtueshme. Pra këtë inovacionin që kemi, për i hir të zhvillimit ekonomik, këto dije që kemi, ti hedhin treg. Pra logjik, tregu përdor logjikën e njëjt me universitetin krahë kundër, për të përfshirë. Tani, përfshirja brenda tregut, ne si presupozohet fakultetin përgjithësi, e mban ashtu siç ai është lindur, çka apo presupozohet e denatyron rrugës. Debati zhvillon në këtë pikë pra. Do t'i qëndrojmë larg tregut për arsye se kemi nevojë akoma të ndërtojmë një dije që ndryshme,
apo pastaj gjithë secili do ta shikoj veten si sipërmarrës, edhe ai që prodhon dije shikon veten si sipërmarrës, i cili ka aftësi zbuluese, dhe si i tillë bëhet i konkurrueshëm pastaj me të tjerë. Pra këtë e sjell si, si moment reflektimi, nuk është se po përcaktoj domosdoshmë ka ideologjike, si moment reflektimi, apo si moment reflektimi. Po. Për të lëzuar Lauren në lidhje me Rianë në lidhje me idejën e kësaj. Për 10 vitësh lexoj një artikull tek The Economist, i cili artikulli quhet Advent Diploma Universiteti. Në fakt është pikërisht për ju për studentë. Timin Advent Diploma e Universitetit. Ishte pyetja, dhe në fakt është shumë interesante për të parë që çfarë do ndodhë në Shqipëri nëse privatizohet kjo gjë. Pra universiteti, sigurisht jo dia. Por në temë kjo marrë në strukturë e gjitha kjo. Si pas The Economist, kostot e studentve që nga 1983 ishin rritur 5 herë më shumë se sa rritja e inflacione. Qëpar do të që kërkesa kishte bërë që oferta kishte më e madhe. Dhe kuptohet kostot dhe temi e studentve shumë herë më e madhe. Por duke rritur, duke masivizuar universitetet, duke rritur numrin e universitetet e të shkolluarve, gjithashtu duke rritur në të njëjtën mënyrë edhe pagesat për universitetin. Dhe merrte një rast shumë interesant. Do t'ju përqejë gjithë. Për rastin e një vajze e cila kishte studiuar, kishte zgjedhur të studonte spanjisht. Dhe pasi kishte shpenzuar $30,000 për shkollimin e saj, nuk kishte arritur të gjetë një vend pune. Dhe kishte kuptuar që në fakt trendi punës nuk i ofronte asgjë në vendin ku jetonte për të digri që kishte për të vetëm që kështë të mërruar. Dhe qëfar vendos? Vendos punoj kamarire dhe në përduqane shqitësh. Në basi, në vetë disa të ardhura, që në fakt ishte borgjlija e që ka rritri, vazhdojnë dhe thotë që në fakt gabimi ka qenë imi, duhet kisha zgjedhur një departament tjetër, ose një kush studimi tjetër. Dhe qëfar bën, rifutet në financë. Pasë duke menduar që në fakt financa është diçka që nuk gjesh vëllë. Temi një fërë studimi që gjithë, gjeneron të të. Dhe këshu borgjë i saj shkoj gjithë dhe $5,000. Bas e përfundoj dhe diplomën. Dhe sigurisht dhe ekonomis të në që gjithë një punë në bank, dhe sigurisht ishte mirë paguar, por borgjën e investimit ka që të madhë që bëri për studimit akademike, do të amerte pas 20 vitesh. Dhe titulli i poshtë i The Economist ishte që në bas 20 vitesh studentët që do diplomohen do të jenë më të varfër se ato që nuk do diplomohen në universitet. Pse? Sepse kosto do bëhet shumë dhe. Që ose ne do të komercializojmë, pa do të bëjmë tregti diplomash, atëherë, kërkesa ofertë. Rritet kërkesa, rritet oferta, por ama shtojmë edhe pagesa. Për praktikisht, edhe është një trend që do shkoj për gjithë dhe publike dhe private. Për në këto fushë të vetëm e gjithë problemet si ku është aktuale të universitetin nga për përshëqërin, që kur problemet që nuk janë tjetë me të mështë dëshurisht me universitetin, për problemet që janë lidhën me ato agenci që e kanë përsaku historikisht të universitetin, që për shembu një fakti që nuk e një ideologisht të trore të fuqisht në si nuk e qenë për shembu në të qytetin tipik modern ose në shtetin shqiptar për në djetës, pa ashtu nuk e asë një treg konsoliduar në mërë tjilë që të përcaktoje rolet e universitetin në termat e kuadrove që i kapë nevojshë për vetën e tijë si kush. Atërë si, do më thëmë, qërëse që hapët për diskutim, asë nuk ka mendojnë rolin e universitetin në raport në shëgjërimi situatë tjilë.